Mr. President, Madam Speaker, Mr. Prime Minister. Zoti President, zonja kryetare e Kuvendit. Prime Minister, Mr. Minister. Zoti Kryeminister, zoti Minister. Si dhe të gjithë ministrat e ftuar të mbrojtjes nga vendet aliate, General Kinji, General Wickman, personalitet të huaj, ambasador dhe general. Është një nder i veçantë dhe por as po aq për një se jesh këtu për 15 vjetorin e antarësimit të Shqipërisë në NATO. Dëshiroj të bashkohem partnerëve këtu për ta përkëzuar Shqipërinë në përurim e bazës së parë ajrore të NATO-s në Balkan dhe gjithashtu në Balkanin Perëndimor. Ky është një tjetër gur kilometrik në përkushtimin e vazhdueshëm të Shqipërisë ndaj parimeve të NATO-s, të mbrojtjes së paqes, lirisë dhe demokracisë, si dhe të kundërshtimit të kërcënimeve përmes parandalimit të mbrojtjes. NATO qëndron si alianca më e suksesshme dhe më e qëndrueshme në histori. Sot, pavarësisht sfidave të mëdha, NATO është më e fortë, më e madhe, me burime më të mira dhe në të vërtetë që nga pushtimi i Ukrainës nga Rusia. NATO është rritur si simbol i gjithë angazhimit tonë dhe veçanërisht si simbol i solidaritetit të Shqipërisë me anëtarët të NATO-s. Përgëzojmë dëshirën e Shqipërisë për të zgjeruar me të bashkëpunimin në NATO. Albania is a valued bulwark of stability in the Western Balkans. Të lëvdojmë përkushtimin e Shqipërisë për modernizimin në ushtrisë së saj, për përmbushjen e angazhimeve të NATO-s. Shqipëria është e vlerësuar me mbrojtjen e stabilitetit për Ballkanin Perëndimor. For our collective defense in the years ahead. Dhe kjo është tejet kritike për presme padurim rritjen dhe kontributet vazhdueshme që janë tejet të rëndësishme për vitet përpara dhe veçarisht ndërsa ne shkojmë përpara drejt të samitit të NATO-s në Washington DC gjatë kësaj vere. Ne qëndrojmë së bashku, ne jemi më të bashkuar dhe më të fortë së bashku. Faleminderit edhe një herë.